Jemi me pastor Fitor Muça, president i Vllazërisë Ungjillore të Shqipërisë. Pastor, Vllazëria Ungjillore është pjesë e mozaikut të besimeve fetare në Shqipëri. Cili është kontributi juaj në harmoninë fetare mes besimeve që ndodhen në Shqipëri? Së pari do doja të kujtoj që kontributi i Ungjillorëve në Shqipëri nis që nga viti 1872 kur u themelua nga Gjerësim Kirjazi. Kështu që prej asaj periudhe edhe deri më sot raportet ndërmjet këtij komuniteti dhe komuniteteve të tjera janë raporte besimi ndaj njëri tjetrit, qëndrueshmërie marrëdhënies, raporte të një harmonie edhe një tolerancë fetare. Kështu që nga ky këndvështrim do të thoya se ajo traditë që ka ekzistuar 1892 e deri më sot është në vazhdimsi. Nga emri i bashkësisë tuaj, pra Ungjillor, Euangelon, që se zgabohem nga greqishtja, do thotë lajmi i mirë. Cili është lajmi i mirë që ju u transmetoni të rinjve, shqiptarve, në të gjitha aktivitetet tuaja? Natyrisht, ne themi që është lajmi i mirë është Ungjilli, fjala e Perëndisë, sipas të cilës Perëndia përmes Jezu Krishtit u pajtua me njeriun. E sodhe edhe njerë njeriun në ato raporte në cilët kishe qenë që në krijim. Duke u nisur nga harmonia fetare që ekziston mes besimeve, ku e identifikoni ju një element të përbashkët që bën të mundur këtë mbarvajtje, këtë domethënë raport pozitiv që është mes besimeve? Së pari unë doja të thoja që në Shqipëri të gjitha besimet fetare e kanë të ngulitur fort ndjenjën e kombit, dashurinë për Atheon dhe ndjenjën e respektit për njëri tjetrin. Kështu që përgjatë historisë, si komunitetet historike të vendit tonë, pra musliman, katolik, ortodoks dhe bektashi, por edhe si kurse e theksova, familja Kirjazi me gjithë vlerat e saj të atë dashurisë, besoj se këtu është trulli, këtu është bazamenti në faktin që krerët fetarë në vendin tonë gjithmonë kanë pasur synimin e tyre. Jo vetëm një harmoni formale, por një harmoni në dobi të kombit gjithashtu. Ndërsa kjo është arsyeja që pikërisht sot një nga vlera me cilët Shqipëria përfaqësohet më së denjësisht në jo vetëm në Europë, por në mbarë botën është kjo harmoni fetare që ekziston pavarësisht këtij koloriteti besimesh. Ju thatë më parë për një pajtim vertikal të njeriut me Zotin, si mund të realizohet ky pajtim? Kemi një pajtim horizontal. Unë besoj se bazamenti e një pajtimi është dhënia nga vetvetja. Në këtë pajtimin vertikal, Perëndia dha birin e ti, dha dashurin e ti, Perëndia fali. Pra, e njëta gjë duhet ndodhi në rrafshin horizontal. Pra, ne, njerëzit, politikanët, duhet së pari dashuria pra dhe unë të dominoj mbi çdo lloj vlere politike ose le të themi interesi politik, kjo duhet të jetë e para dhe pastaj duhet të japin nga vetvetja. Duhet të flijojnë. Edhe kur dikush mund të lëndoj, duhet të flijosh. Ndoshta për politikën nganjëherë kjo është e vështirë. Sepse nganjëherë duket sikur politika lëviz me parimin sy për sy, dhëm për dhëm, më tepër se duaj armikun tënd. Por unë besoj se ky dimension dashurie që shtrihet për te dashurisë apo le të themi fokusit tek vetvetja është ajo që ndërton urën për një raport të tillë ku vetë politika të ndihet më mirë nëse funksionon në harmoni sesa në vetëja.
Ju me siguri, do më thënë, sigurisht operoni në Shqipëri, por keni edhe një rjet bashkëpunimi në gjithë botën, apo jo? Dhe si mund ta përcjellim këtë altruizëm për cilën ju folë, do më thënë dhënjës nga vetvetja dhe jo përqëndrimi tek egoja, si mund të përcillet nga ne si vlerë edhe për kombe vendet tjera? Unë besoj se të shka tjilë po. Në një farë mënyre, si kurse ju thatë, ne kemi kontakte, po thuajse në të gjithë vendet e botës. Kështu që në një farë kuptimi, ne jemi si ambasador të Shqipërisë në të gjitha këto vende ku shkojmë dhe shpalosim këtë vlerë të madhe që ekziston në vendin tonë. Por, unë përsëri ngjele tek një fakt i tillë. Ka nevojë për një zemër që është një zemër që ndryshon, një zemër që krijon hapësira për komunikim, për bashkëpunim, edhe zemra, po flasë për politikanët, paktën në gjuhën e besimit kjo ndodhë. Kur dikush fillon një rrugë besimi, ka një transformim të brendshëm të ti, edhe kjo transformim fillon pikërisht me zemrën, që është qendra e njeriut. Një zemër e transformuar, një zemër e ndryshuar, natyrisht që do të nxjerrë jashtë mendime ndryshe. Alternativa, kjo se po flasim me gjuhën e alternativave, alternativa pozitive. Edhe të gjithë kombet. Jo vetëm vendin, po çdo komb ka nevojë për alternativa të tjera.